përgjimi që vjen nga kruja dhe ka flitet për një përgjim ose një dosje tjetër? Flitet për një kalzim. Një kalzim. Një kalzim që... është Një kalzim, vetëm një. Një vetëm që ka dhe ardhur si pasoj e publicitetit që u bëqështjese dhe fakti që qy, qytetari, të... qytetari që ka bërë kalzim, fakti ka humë bërë në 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 babajnë dhe pa dyshim në këtë hithërim dhe pa dyshim në një periudhë si kjo që po kalohim dhe që po kalohim doktor Prifti, Sigurisht që e shtuar kjo duke u shtyre dhe nga doza e, të, të rënda për, për shkak se edhe personi ka humbur një unë i afrë dhe pa dyshim që kërkon të, të, të hakmeret apo qofte dhe të ndjekë qështjen nga anë penale. E, të tem që në mjekësi nuk është qështje vetëm korupcionet, sepse korupcionet përmendit dhe Zotit Kadili dhe Zotit Daci, që tashmë kemi, si që kemi institucionet e qeveris, kemi dhe institucion tjetër që është Korupcioni. Korupcioni sot është mjetë, është institucion. Kdo që të shkosh, duhet të shkosh edhe tek institucioni korupcioni që të marosh punë shpetë. Shko në gjukat, shko në polici, shko në shëndetësi, që të ishë paralë. Rastis që por ne po diskutojnë sot është thjesht futë e paralë. Hmm? Më mbarosh shpetë, falë zotit që të gjithë kemi njohje në shëndetësi, edhe unë edhe kushdo që të kjetër në të këtë panel, mund të këtë ndërhyrë, eh? për të futur dikjo paralë, për të bërë një shërbim mjekësor, Në një të një ka bërë dhe kërës sekretarja e gjukatës të krujës. I ka kërkuar një mikesës të saj për të komunikuar me një doktor në qëndrën spitalore në Terezë dhe në konkretisht në pavionin e kardiokirurgjis dhe në, jesh, jesh për i është ndodhur, i është përgjigjur për t'i ardhur në ndim dhe pa dyshim ndimën e ka marë, por tha që duhet t'i japim diçka. Ta që në përgjim flitet për një shumë financiare për 2.000 euro shumë, por që ditë të rishën të përgjim nuk del absolutisht doktor Prifti. Doktor Prifti del vetëm në një biset, të cilin e kështë qilon një qytetar, duke i pëhuar se për shkak të pandemis që ka ndodhë dhe për shkak të një udhëzimit të pezullimit të operacioneve në qësutë, unë të sugjeroj që të shkosh dhe të zgjithë shhalin thot në një ispital privat si që mund të ndodhën shumë dhe sot e kësaj dite doktor, por edhe infermier të sugjerojnë dhe ma djetë të marën për krau nga zyra të qojnë për farmacit, eh? ku ata dëshirojnë që ti ti blesh i lache. Dhe jo më në një spital si që kanë ndodhur me rasin e kshillimi që ka bërë zoti prifti.